që kuptua se unë jam për surprizë këtu, po filloj me surprizën e parë. Ju kisha luajt me armë mu? Lut, ju luajt, luajt. Na e kanë luajt bashkë. Po tu na e luajt. Mirë, i merr Bajrami. Magdalena, Magdalena.
sabahe. O të kërton dhe prate tu aman kose. Set up,